Mirë mbrëma nga Mix and Shake. Muzika më e mirë, informacione, argëtim dhe shumë personazhe interesant. Të gjitha këto vijnë në ekranin e Premium Channel dhe në valët e Radio Travel këtë të premte. Tirana Film Festival, një nismë për të promovuar Tiranën. Synimi kryesor është ta kthej qytetin që Tiranë ta kthej një qytet zhvillimi. Eje në shtëpinë tënde, Andriola na fton të gjithëve këtë verë të kthehemi në vendin tonë. Tani qytetet duhet dali në pa dhe të zbulojmë, të rizbulojmë familjen tonë. Zbulojmë shtëpinë. Shtëpia është gjëja më e rëndësishme dhe hym në trashëgimi. Ne kemi çfarë t'rregojmë. Mix and Shake, sonte, ora 19:00.